Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotërinj, përshëndetje të dashur miq. Ja ku po ritakohemi sërisht me mua Tiron Alilin, pikërisht këtu në kanalin tonë Rrëfime Jete, për të ndarë rrëfimin e radhës. Natën e sontme do vi pranë jush me një rrëfim tepër të ndjerë, një letër që përpos se është një histori, është më shumë një peng. Një peng që një nënë e ka për të birin e saj, një peng që një nënë e ka për djalin e saj. Ajo nënë ka fshehur një të vërtetë. Ka fshehur një të vërtetë që realisht ndoshta edhe nuk e besonte dot që do ta fshihte këtë gjë. Ka fshehur tradhtinë. Por për çfarë tradhtie bëhet fjalë, dëgjoni në vazhdim. Biri im, po shkruaj këtë letër me duar që më dridhen dhe me zemër të rënduar nga një barrë që e kam mbajtur për shumë kohë. Ka netë të tëra që nuk kam fjetur, duke menduar për ty, për dhimbjen që ke kaluar dhe për gabimin tim. Ndoshta nuk kam qenë nëna që duhej të isha në ato momente. Ndoshta heshtja ime ka lënduar më shumë se sa e vërteta vetë. Sot dua të të kërkoj falje. Falje që nuk ta tregova të vërtetën kur duhej. Falje që të lashë të jetoje në një gënjeshtër, ndërsa unë e dija se diçka nuk ishte në rregull. Falje që zgjodha heshtjen në vend të sinqeritetit. Nuk e bëra sepse nuk të doja. Përkundrazi, e bëra sepse të doja aq shumë sa kisha frikë se e vërteta do të të shkatërronte. Kur e kuptova tradhtinë që nusja jote po të bënte, bota m'u përmbys. Të shihja ty të lumtur pranë saj. Të shihja mënyrën se si e shikoje me dashuri dhe besim. Më copëtonte zemrën. Çdo ditë e pyesja veten nëse duhej që të të flisja apo jo. Çdo ditë luftoja me ndërgjegjen time. Ti ke qenë gjithmonë djali im i mirë. Ai fëmijë që sakrifikoi për familjen, që punoi fort për të ndërtuar një jetë të ndershme. Më kujtohet kur ishe i vogël dhe më kapje dorën fort sa herë që kishe frikën. Mendoja se do të mund të të mbroja gjithmonë nga e keqja, por kur erdhi momenti më i vështirë, unë realisht dështova. E pashë se si filluan të ndryshonin gjërat. E pashë se si ajo largohej emocionalisht nga ti. E pashë se si buzëqeshja jote po zbehej pa e kuptuar ti vetë arsyen. E pashë se si bëheshe gjithnjë e më i lodhur duke luftuar për një marrëdhënie që po shembej ngadalë. Dhe unë në këtë rast heshta. Nuk ka ditë që nuk pendohem për këtë. Mendoja se ndoshta ajo do të më ndryshonte. Mendoja se ndoshta ishte një gabim i momentit. Mendoja se ndoshta familja juaj do të shpëtonte. Por koha më tregoi se unë po gaboja. Ndërsa unë prisja që gjërat të rregulloheshin, ti vazhdoje që të lëndoheshe pa e ditur. Biri im, asnjë nënë nuk dëshiron ta shohë djalin e saj të thyer. Asnjë nënë nuk dëshiron të jetë ajo që i sjell lajmin më të hidhur. Prandaj u tremba. U tremba nga lotët e tu. U tremba nga zemërimi yt. U tremba nga momenti kur do të më shikoje në sy dhe do të më kuptoje se unë e dija gjithçka. Por sot e kuptoj se heshtja ime ishte një gabim. Ti kishe të drejtë të vendosje për veten tënde. Ti kishe të drejtë të dije të vërtetën. Ti kishe të drejtë të mos martoheshe. Më fal që të mora atë të drejtë. Kam qarë shumë netë për këtë. Kam folur me veten time para pasqyrës edhe kam pyetur, pse nuk fola? Nuk kam gjetur kurrë një përgjigje që ta justifikojë në të vërtetë heshtjen time. Ndoshta do të më gjykosh, ndoshta do të zemërohesh me mua, ndoshta do të mendosh se të tradhtova edhe unë. Dhe ndoshta ke të drejtë për këtë gjë. Por dua të dish një gjë, asnjëherë nuk kam qenë kundër teje. Çdo ditë lutesha që Zoti të të jepte forcën. Çdo ditë lutesha që e vërteta të dilte në dritë pa ta shkatërruar shpirtin. Çdo ditë kërkoja një mrekulli. Por mrekullia nuk erdhi. Erdhi vetëm e vërteta. Dhe e vërteta, biri im, është shumë e dhimbshme. Kur pashë lotët e tua atë ditë, zemra ime u copëtua. Kur pashë gënjimin në sytë e tu, ndjeva sikur po humbisja frymën. Jo vetëm sepse të tradhtuan, por sepse kuptove që edhe unë kisha heshtur. Nuk kam justifikim. Kam vetëm pendesë. Dua të të them se je më i fortë se sa ti mendon. Jeta të ka goditur rëndë, por në të vërtetë nuk të kam mposhtur. Ti je ende ai djali me zemrën e madhe që unë kam rritur. Tradhtia e dikujt tjetër nuk e ul vlerën tënde. Gënjeshtrat e dikujt tjetër nuk e ndryshojnë pastërtinë e shpirtit tënd. Mos e fajëso veten. Mos mendo se nuk ishe mjaftueshëm i mirë. Mos mendo se nuk e meritove dashurinë. Ka njerëz që humbasin thesare sepse nuk dinë të vlerësojnë. Kjo nuk do të thotë se se, the, se thesari humbet vlerën. Ti je biri im dhe krenaria ime. Kam parë sa shumë ke sakrifikuar për familjen tënde. Kam parë netët pa gjumë, lodhjen, shqetësimet dhe përpjekjet e tua për të mbajtur gjithçka në këmbë. Asnjë tradhti nuk mund t'i fshijë ato. Nëse do të kthehesha pas në kohë, do të veproja ndryshe. Do të të merrja për dore dhe do të ta tregoja të vërtetën menjëherë. Do të të qaja me ty. Do të përballesha me zemërimin tënd dhe do të pranoja dhimbjen tënde. Por koha në të vërtetë nuk kthehet pas. Mund të bëj vetëm një gjë, të të kërkoj falje që nuk të tregova që ta zura nusen duke tradhtuar. Më fal që nuk isha aq e fortë sa duhej. Më fal që heshta. Më fal që mendova se po të mbroja, kur në fakt po të lëndoja. Më fal që nuk të tregova atë që ti duhet ta dije. Sot dua të të premtoj se nuk do të fsheh më asgjë. Dua të jem pranë teje në çdo hap, dua të jem ajo nënë që dëgjon, që mbështet, dhe që po qëndron pranë djalit të saj dhe në ditët më të errëta. Biri im, jeta nuk mbaron me një tradhti. Dhimbja është më e madhe, por nuk është fundi. Do të vijë dita kur do të buzëqeshësh përsëri. Do të vijë dita kur zemra jote do të gjejë paqe. Ndoshta plagët nuk do të zhduken kurrë plotësisht, por të, por do të mësojnë të jetojnë pa të shkatërruar ty.